Vizita është bërë me rastin e filimit të zhdoganimit të plot në portet e Durrësit për mallrat me destinacion në Republikën e Kosovës. Ministri i Financave Ekuran Murati tha se zhdoganimi i mallrave në portet e Durrësit i mundëson ekonomisë së Kosovës të ketë qasje në det. Me përkushtimin dhe vendosmërin dhe punën e vazhdueshme të dy ekipeve nga dy vendet, pra është arritur që nga data 1 shtator fillimisht të pilotohet me zhdoganimin e mauneve ose karburanteve në Porto Romano dhe tani nga data 1 tetor, pra nga ky muaj kemi edhe zhdoganimin e plot, pra të gjitha mallrave që kanë për destinacion Kosovën. Kjo qasje pra mundësën që praktikisht ekonomia e Kosovës të ketë qasje në detë. Homologja e Muratit nga Shqipëria, Delina Ibrahima, i tha se zhdoganimi mallrave me destinim Kosovën në portin e Durrësit e thellon bashkëpunimin ndërshtetror tregtar. Për sa i përket problematikave të peshimit, të plumçosjes, apo dhe të heqjes e tarifave që qeveria shqiptare ka ndërmarrë për bizneset e Kosovës, por sot nga ana administrative dhe burokratike ka një lehtësi shumë më të madhe, e cila jo vetëm do të shkurtoj kohën e zhdoganimit, por do të shkurtoj edhe kostot e zhdoganimit. Dogana e Kosovës është e vendosur në portin e Durrësit që nga viti 2019, mirë po derim tani është bërë vetëm regjistrimi hyrjeve për mallrat për në Kosovë. Blerësi fundit i kursen 2 milion euro në vetë. Në procedurën që do të bëhet tani, i gjithë procesi zhdoganimit do të përfundohet këtu në portin e Durrësit dhe në Porto Romano, e kjo është një mundësi që të krijojë vlera në zinxhirin tregtor. Në mbledhjen e fundit të dy qeverive të mbajtur në qershor të këtij viti, është nënshkruar marrëveshja për angazhimin e bashkëpunimit të mundshëm doganor që shënon integrimin tregtar mes dy ekonomive.